Islami në përmjet haditheve 4 Familia Parajsa e njeriut në këtë botë. Në ditën e gjukimit, baban që mban drejtësi me santarve të familjes, Allahu do të ullë në koltuk për e drite Vet i dërguar ka kumtuar se lutja e babait do të paranohet pa tjetër Ndonë se duket se i përket të sotmes, në fakt është një amanet që duhet përgatitur për të nesërme është një shpirt i ndjeshëm, i thyeshëm, një shpirt që ka nevojë për përkujdesje dhe dashuri të pasosur. Fëmia është një sprov, është një provim që kërkon shumë mund për atë që aspiron shpërblimin e madh. Është interesante se kujdesi që prindri duhet të tregojnë ndaj fëmijëve fillon që para formimit të qelizave të para embrionale me lutjen që djalli të jetë larg këtij. Për këtë arsye, nëna dhe babai Kër u vjen në jetë një, jet një fmi, duhet të qëndrojnë larkë zakoneve të ignorancës për dalimin e fmi dhe meshkuj nga ato femra, por të pranoja të si një dhurat hujnore. Nuk duhet të jenë si ignorantët që kër u linë të fmi femër, unë zi e i fytyra nga i dherimi, ndërsa kur kuptonin se u ka lindur bebe mashkull, feston. Në shenjë falenderimi, ndaj Allahut për mirësin që u ka falur, ata mund të presin kurban a ka. Duhet t'i vën emër të bukur, duke e nisur jetën foshnjore që nga ditë të para me lutje për begati. Fjalla e Muhammedit pa që e qofë në ditë të se gjdo fëmi lindë në natyrën e pastër, e më pas për e bëjnë e bre të krishter ose zjaradhurues, e përmbledh qartë ndikimin e qëndrueshëm të prindërve mbi fëmijën. Fëmia i cili është një xhevahir që pret të përpunohet, është i përgatitur shpirtërisht që nga lindja për ta pranuar të mirën dhe të bukur. Personaliteti i vërtetshëm që do të mundsoi të krijojë marrëdhënie të shëndosha me këtë botë të re, ku i ka hapur syt, gatuhet në prehrin e prindërve. Themeli i preferencave fetare që do ta shpihen atë në rrugën e drejtë, i në vatrën familjare. I dërguari paqja qof mbi të ka këshiluar që një fëmi i rritur me dhemshuri në foshniri, me dashuri në fëmi i ri e me mirë kuptim në adolescens, duhet martuar për mes një vendimit të marrë me respekt dhe kompromis. Ska dyshim se divorci nuk është gjë e dëshiruar. I dërguar i Allahut ka dhënë myshde për familjen që përkujdeset për bitës sajtë mbetur pas tre për shkak të divorcit, duke pohuar se hargjimet e bëra për të, janë hargjimi më i bekuar, Tju të regoj për lëmoshën më të mirë, të mirët që i hargjon për bijën të ndë të këthyër në pragun e babajt pas ndarjes nga buri për shkakun se s'ka njëri tjetër që mund t'i siguroj jetes. Muhamedi pa që qofën bë të thotë se, i është ndaluar parajsa ati që ndonë se e di babane ti të vërtetë, pretendon se dikush tjetër është i ati. Pra, fëmija s'ka të drejt t'i refuzoi prindrit e vetë ose të pretendoj se vjen nga një familje tjetër. E njëta të gjë vlen edhe për refuzimin e birësimit nga prindi, sepse raportet familjare janë të përjeqme. Ndonë se jeta në këtë botë mbaron dhe, si të shprehet vetë pe i kamberi pa që qovë mitë, familje e përcil të vdekurin deri sa të hynë varë, e më pas e detyruar të kthehet prap, gjithnjë shpresohet në takimin e sërishëm në botën tjetër. Sikurse çdo dhunti tjetër që na ka falur i Madhi Zot, edhe jeta familjare është plot me detyrime. Për okupimin familjar, me anë në vet rrëmbyese dhe mashtruese, përbën një provë aq të rëndë sa në çdo çast mund ta bëjë njeriu të, të harrojë detyrën thelbësore. O besimtar, Mos rrijoni që pasuria dhe fëmijët tuaj tju largojnë nga të përmendurit e Allahut. Ata që e bën këtë do të humbin. Njëri, i cili nganjëherë krenohet me pjesëtar të shumtë të familjes, haron se tek Allahu e afrojnë punët e mira, e jo bashkëshortja dhe fëmijët. Ata që në zemrën e vet nuk mbartin dritën e besimit, jo vetëm që nuk do të mund të shpëtojnë nga zjarr i jetës me saltanet por për kundrezi, ajo mund të shëndrohet në diqka që i ja arrit e rogancën dhe i ja andez edhe më fort zjarin. Familja, e cila në hadithin, njëri ju mund të sprovohet për mes familjes, pasuris, jetës, fëmijes dhe fqinjit, Agjerimi, namazi, sadakaja dhe urdhërimi i së mirës dhe ndalimi i së keqes janë shlyerje për gabimet e bëra gjatë këtyre provave, është cilësuar si sprov, është një rjet e kujlibra shtë ndjeshëm mbi të rëkënqin nën, baba dhe fmi. Shtëpia e përbashkët ishton si të drejta ashtu edhe detyrimet. Sa më tepër afrohen shpirtrat, a më tepër rritet nevoja për të reguar kujdes për ruetje në paches. Në këtë pik, i dërguari me ngull mishmanget ngarkimit të një anshëm të bashkëshordëve me dëtyrë, dhe aprovimit të liris pa fishmë. Kini kujdes, ashtu si që keni të drejta nda i grave të uoja, edhe ato kanë të drejta nda jush. Për femrën, familja është një nga terenet më të vështira të sprovës i jetës. Grua ja cilësohet si grua e mirë e ndershme, dhe mundohet ta meritoj i këta atribut, Ajo mund të mbetet pa bashkëshortin dhe duke marrë barën mbi shtëpinë, me mundin që argjon për familjen, nis të bëhet fqinje e të dërguarit. Teksa meriton shpërblimin me çdo hap që bën në drejtim të edukimit të fëmijës dhe të përgatitjes së një qenie të mirë, ndonjëherë arrin fundin e lumtur duke duruar dhëmbjet e zemrës për vdekjen e fëmijës vet. Lidhur me baban, i cili mban bisupe barën familjare, është shumë prek se këshila kuranore në vijim. O ju që besoni, ruani i vetën dhe familje tuaj nga zjarë, lënda djekëse e të cilit janë njerëzit dhe gurët. Gjdo ka cide e hargjuar në të mirë të familjes, përvec se shkryhet në kolonën e sevapeve, si paraja më e vlefshme, edhe investimet e bëra për nevojat vjetore janë hargjime për të fituar knajsin hynore. In fakt, pe i kamberi pa që qofë në bitë me hadithin më i miri për jush, është a i që është më i dobishëm për familjen e vetë, ndërsa unë jam më i miri ndër ju ndaj familje sime. U bëmë thirje me shkujve besimtarë që të silen me mirësi ndaj familjes tyre i madhi familjes, babaj, duhet të silet i busqeshur dhe fjallambel me familjen. Nuk duhet i fshen djenjat e bukura, nuk duhet të ngurojti të i lavdroj i vyrtytet që vërën të tjerët. Muhamedi i pa që a qofë mbi të, i cili bënd të shaka e loste me nipët, i përqafonte e i puthte, ma dje mbam të hudben duke i mbajtu në kra dhe e falte namazin me niprit në bishpin, duhet jetë shembul për gjithë babalarët. Pejgamberi pa që e qofë mbi të, e refuzon pa dretësin në gjirin familjar. Prindrit nga njëherë nuk arin të mbajnë distansë të barabard nda i fëmive të tyre, dhe kjo ndoshta edhe mund justifikohet, sepse zemër është zemër, por ata janë të detyruar të mbajnë dretësin pa reflektuar një gjëtil në sielin e tyre dhe pa bërë dalime gjinore. Gjdo i rritur të cilit i shkon fjala në familje, është i adresuar i urdrit ki e një frikë Allahun dhe e siluni me drejtësi me fëmijët tuaj. Ska dyshim se prindrë dhe besimtar u dridhet zemra kur dëgjojnë gjojnë këtë ajetë kuranor. Të dështuarit janë ata që do të shpije në dështim veten dhe familje në tyre në ditën e gjukimit. Ata bëhen tokë për të kryuar një klim shpirtrore në shtpite tyre dhe për të arritur knaqësi në Allahut ata i dhurojnë familjes falje e mirësi dhe vazhdimisht e lusin Zotin që në dynja dhe në botën tjetër ti bëj prej atyre që lidhen me sinqeritet pas ti. I dërguar i pa që e qofë në ditë, ja kujton të gjdo njerit prej nesh këtë përgjegjësi duke thënë. Të gjithë jeni bërinjë dhe jeni përgjegjës për tu fatuajë edhe kryetari i shtetit është një bari dhe do të përgjigjet për ata që u prin. Edhe i Zoti i shtëpisë është një bari dhe do të përgjigjet për kopën e vet. Edhe shërbëtori i shtëpisë është bari i mallit të Zotërisë dhe do të jap llogari për të. Lutja jon e vazhdueshme si prindër besimtarësh kjo. Zoti ynë, Dhurona nga gratona dhe trashgjumtarët tanë që është dritë për sytë tanë dhe bëna prijes për të mirët.